është kuptu a mua, unë i thash thot, shukësa, të një të prejash me mëja, po një vetë e këllëzën që jam. Tha ti, unë ti se ka të ratu burin të jam. Unë i kumpraj në mëjë se ku të ratu burin të jam, e kuptam. Unë e ku marrë këtu mrena, ku më thonë, unë shëp, unë s'ku mëjtë me këpraj në heq. Parë më shkoj, që se kja që është? Kja që pikoj irë është për vetë, që për vetë, për marrë një hapë. Vjetër e krasaj rastin e domës që për thot, kjo për kohiri ku për vetër është e mirë ka djera, këtë dok në bukëra dhe i tha, a po të tha se dhe ty tha të ka thonë përgishtë, përgishtë. Edhe për meni dhe bani gjithë, edhe i thashë, që më ka thonë kja për mu që djera në gjithë, të ashtë i gjishtë, a? Pas për mu jasë mi folë atyo a qashë falizje, edhe për meni, a i për të jashtë atë, ja bani ku, pas edhe ty të ka thonë, tha, ashtë i gjishtë. E për burin tem, e për burin tem për jashtë kem, Kjo është kjo e fake, ta është një një dhe të fje fake ka të jetë banës të se banë qikën ku të nga bëtë atë të apën fojë sa mu për dashnia ta të jetë ratë të avurën ta ku t'jo konë këllë. Shka ndërësa? Shka vjen në mua dhe ta është një sanë që ta ka kalëzu kjo veta, ta është të vjen përdo për loja, ta është kjo ta ka kalëzu vetë. Ka këtë ditë? Jo. E por një fujë vetë me vetë. Ta është një ta është të kja Baba këto. Pasha të zonë. Njësë të kam të gjemë. Shumë, shumë të në vëta. Edhe në ato në kërështë. Ja, aja mos të putu kapële, e dasë në uba. E dasë në. Qo dhla, kërë të më pojnë një kanë të lakë, vejtë u këta. A këpë pojnë herë të kanë të lakë të kërë? Okej. Vlaj malë, të goja kam. Të goja ka. Shalë! Që tha të goja ka. Mikrofoni! Se thosh me të keq. Po gjohë me të mikrofon të goja. Të vetë, të vetë me mu. Po e masi të gjithë se Albano është të shkollë. Albana. Shka në këtë dona? Se e kia to, e kia to, e kia to. Jo, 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 e don, e don, e don. Lipi, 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 lipi. Lipi, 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 a s'kime ka me, s'kime ka me foja? Zem, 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 Libi, libi. Falë me vetën, mërë e pesita, su dhe marrë me një pesita tona. E, e donë, e donë, e donë. Dhe në folën bremë, su përzi gjithë, falë me rëmë e kërkaski. O, e skirë, e donë. Po, alba, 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 s'kirë, kërkanë kërkan, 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 Libi, libi! Na i hupi 10.000 euro. O i shqipe shirrit, na i hupi këm bjeran 10.000 euro. Se me të tiko. Me të tiko, edhe pjusht të tonës. Shka mazëm ta shqipe? A jene paska një sfitili? Nuk më thot do të mua, pra ndaj të thot ty. Nesër, nesër, nesër. Se të mute. Se me të raportu në ty? Se me të raportu? Se vojnë në Shqipën, se? Se ti? Se, se ta rogë, se ta liti. A jene moti? Petitës të parë, mi, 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 Kam bëllë alba derën, ta kam bëllë. A, bye bye. Lije qëllë, për i nauti. Shumë në qëllë, qëllë, qëllë për derën. Qëllë, për i nauti. Ski me flenë, leqë, me tepsi ka marrë tash. E dona, zamër. Libi, libi, veç libi, libi. Këtë më hapë gojën. Na të folë për përzijet biseda tona. Shka për përzijet, ski me ka me fola? O burë. Shka për përzijet biseda tona?
Folë më me ti kanë qitë, tërë, mësë përëzi pësira tona, shka dhe të folë na, e shka të meni, shka më folëm na, të me ditë ati. A e femën të ja? Libi, libi. Libi, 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 libi. Jo, libi, libi, zdo mi thamë. Bukurash, bukurash. Hiq, flenjë. Vallë mare, përzi pa lidhje, unë tash me mshel goje na. Hajt, tash të u kryza më nesër. Hajt, se së vynë ti zove zdo kime dalë. Kime dalë, nuk vynë ty, kime dalë. Vallë, dhe tash të mu e. Pa mikrofon, është na petë këtë full, gjithë. Po. Atë sjarë nesër. Po. Atë po. Okay. Atë që mundohet ta përmbysi gjën si çdo vetë sjarë nesër. Okay. Betohem, do të sjarë unë. Rirati. Okay. Me atë do merrem. Hajt bukurash, natën e mirë. O ta lum shagoj. Bel, inshallah kryet kjo ditë nesër. Kam të kënaqur. Kam e të kinash me komplimente, ti e din që komplimente. Oshë një javë, ka thonë vlajnë ma me komplimente. Ja, ja, heqë javë, mësot që ishë tukëtët. Ej, Alba, se ti e ti një gonë mirë, që ka thonë? Dy ditë. Ka thonë dy ditë. Qësh? Dhe në prime. Dy ditë, ah, kështë dashtë të një javë, kështë dashtë të një javë, a? Në prime nesë, kam e të palu. Të dua. Qësh? Prite e nesër. Të dua, kam të kënaqë komplimentin e Star Prime, kime pa. Ose kutë së e... Ka të zënë, që ka që e fjolla? Gjëmë ta mëll, isho la kryet këtë ditë nesër, që ta sëmë të mëjtë me kapë. Kjo naut. Ah, kjo naut. Kjo naut, se u abet. Hajti, Adri, tash isho la kryet këtë ditë nesër, natër e mirë, flesha hajtë. Ja, ja, Adri bukur, le. Adri bukur! Kosh, mësëm mëse në me doa në zënë. Kisha ka koma Adri. Adrenë kishak, edhe pëse të ngutë. Femën e po që e këmë puqë. Pa. Puqë.